Fermerët e Dibrës, të cilët u dëmtuan nga temperaturat e ulta në fillim të muajit prill të këtij viti, kërkojnë mbështetje nga ana e strukturave shtetërore. Më të prekur kanë qenë fermerët e frutikulturës, kryesisht të qershisë, por edhe të pemëve të tjera frutore. Yazim Azari është një nga fermerët e dëmtuar këtë vit nga moti i keq. Ai thotë se çdo vit nxirrte deri në 9 milion lekë të vjetra nga frutat e qershisë, por këtë vit as për të ngrënë për vete nuk ka. Yazimi shton se i gjithë fshati është dëmtuar këtë vit pasi qershia nuk ka fruta, por as mollët, arrat e të tjerë. Fermeri Yazim Azari kërkon subvencionim nga shteti pasi dëmi ekonomik është shumë i madh. Ai shton se deri më tani nuk është dhënë asnjë ndihmë, por vetëm fjalë. Ki fshati këto vetëm me qeshi ka jeto. Po, vetëm me qeshi e në bliktoria pak kanë, për me qeshi këto kanë jeto këtë fshati. Çdo shtëpi nuk ka pas shtëpi si s'ka marrë 5 milion, 6 milion lekë për qeshiave. Qeshiat si mjetë maron, e në mollat kanë varo kreta, e në komllat, e në derdhat, e në arrat. Në arrat, ma rëzik në arrat, o një të thasi tropa i shkrini në arrat. Ndum një ndim, një gjëmë, na dha shteti. Po kemi shko, kemi anko. Tu apim, ose që të bëhet nuk e di. Fshati Begjunec mbarëj. Më sa qeshia ka jeto, o çdo vit ku marrë 8 milion, 9 milion lekë çdo vit, pi qeshajave. Qëra vjet, si mjet, ka vite, ka para 10 vjetëve kanë marrë ka 15 milion, 20 milion. Po që të felim, për poshtë, po kanë marrë, po. Më sa qeshi kanë jeto. Çki fshat. Nuk gji, as koka nuk kanë për të hongër në këto. Që shef ide, që komplet, që. Këto e di si kanë qenë këtë ko. Veshin fuganat për Tiranë, e ka vlët e toka këtu. Begjuneci më ka qenë shqur, në drethin e Dibrës për qeshi Begjuneci. Ta është ta jënë lafët, na ndimoft shteti, faleminderit. Na ndimoj ta që ishtë bëjmë na, nuk e di. Na, qëta imi. Ma keq, ma nuk bëjmë vakisi, si në ka bë vakoj ki punë si mjeqme. Kjo e si mjeqme nuk në ka bë vakoj, na unë ma jëmë, këtë 60 vjetë që jëmë unë. Kjo e si mjeqme, po jëmë 67? Po, nuk, ose mbaj mend këtë si mjeqmen. Ndërkohë vetëm 2 ditë më parë ulja e ndjeshme e temperaturave ka dëmtuar edhe gjethet e qershisë, duke rrezikuar që dëmi të jetë akoma më i madh për të gjithë fermerët që kanë kultivuar qershi.